Del në ankand, bluza e palestrës së princeshës Diane. Nuk do të besoni syve sa u shit. Edhe pse ka ndruar jetë, disa vite më parë, princesha Diane vazhdon të komentohet në media. Fatmirësisht, ajo ka lënë shenja të forta në jetën e njerëzve të saj të dashur dhe publikut, prandaj të gjithë flasin për të. Së fundi është mbajtur një ankand në Boston ku u shit një bluzë sportive princeshës. Bëhet fjalë për një bluzë të Dianës, të cilën ajo e vishte rregullisht në palestër në mënyrë që të mos binte në sy të mediave. Për t'i bërë të mos i kushtonin më rëndësia saj dhe të ndalonin fotot, ajo vishte të njëjtën bluzë në çdo seancë. Përpara se të ndronte jetë, këtë bluzë ajo ja kishte dhuruar instruktores së palestrës së bashku me një shkrim të shkurtër. Bluza në fjalë shitur për 53.532 dollar, të cilat do të shkojnë për bamirësi. Vlera e saj ishte më e madhe për faktin se nuk është larë asnjëherë. Thank you.